Ende asnjë hap nuk është bërë për të ndërtuar pikat e grumbullimit për fermerët e Qarkut Shkodër. Komuna Gryemirë është një prej të cilave ka një numër të madh fermerësh, në cilën mungojnë pikat e grumbullimit. Përbojësin, ja, vetëm tregu i zi. Asnjë rrodë seni dhe tregu i zi si të dojnë ai, se asnjë lloj pikat grumbullimit nuk ka. Edhe këto njerëzit, u ka me të prodhimi, për shembull dohani është i pa shitur më në burë, shqip. A shumë problematike se për shemë nuk ka, s'ka ku grumbullohet, nuk e merë kur kosh. Situata për përbësin këto, kishe me nënë që është jo e mirë. Sepse shteti për thujë se s'përën gati heq, në të kuptin e fjallës. Malli është stok, me fjallë. Tu punoj vetëm të thë njerëz me fjallë, si më thënë ma shumë se, jo, që s'një mojnë nga shteti heq, veç sekser më më thanë që sekser që grumbullojnë prodhimin. Dohani s'ka hiç, nuk ekzistojnë pothuajse. Jo hiç, hiç, absolutisht. Ka disa tregtarë të vegjël më thanë që ata bile më shumë as ka luftuar shteti se sa as ka nimën. Është problem ndoshta problem emergjent. Na të kemi fjalës. Sun për vetit kam mi sot mi lot që ndal dohan për shkak që kam edhe kam tonë kam pashit. Që para një viti ministri i bujqësisë Eduan Panariti në një takim me fermerët në drejtorinë rajonale të bujqësisë pati deklaruar se duhen ndërtuar pikat e grumbullimit. Në qarkun e Shkodrës ne nuk kemi pika të grumbullimit të perimeve dhe zarzavave. Ky është një problem jashtëzakonisht i madh dhe për këtë arsye është urgjente imperative ndërtimi i pikave të mëdha të grumbullimit të perimeve të fresa për cilën qarku i Shkodrës ka një traditë. Një vit pas kësaj deklarate, është sërish ministri i bujqësisë Panariti, që kësaj herë nga Puka foli për pikat e grumbullimit. Për të filluar patjetër investimin në krijimin e një pike, të paktën një pike grumbullimi në Pukë dhe pastaj edhe pikën e dytë grumbullimit, po të fillojmë me pikën e parë të grumbullimit, përpunimit, paketimit të bimëve mjekësore, duke dhënë një perspektivë të gjithë grumbulluesve. Edhe pse vit pas viti flitet e premtohet shumë, konkretisht ende nuk është bërë asgjë. Pikat e grumbullimit vazhdojnë të mungojnë dhe fermerët thonë se dëmi që u shkaktohet është i madh. Mungesa i dëmton se nuk ke shkon prodhimi, duhet të mushit prodhimi. Detyrimisht i dëmton se është leku gjithçka. Tu më kanë u bën pika grumbullimit, këtë më kanë një gjë shumë e madhe, edhe njerëzit punësohen, son punësimi atë. Por nuk shitet prodhimi ndërmjet që është dëm ekonomik, dëm familjar, është po i krenia, kjo është fatkeqësia më e madhe për edhe për brezin ton. Ke familje të dillon që kanë ikonik me familje, imagjina. Kalon token, kalon mallin, kalon ikon vështirësi ekonomik në ashtu. Fermerët e Qarkut Shkodër vazhdojnë të kenë shumë probleme, ku kryesoret mbeten mungesa infrastrukturës dhe mungesa e tregut për të shitur prodhimet.